Programi Kodimit, i cili është hapur vetëm 8 ditë më parë, numëron deri më tani 939 aplikime. Nëse dhe ti e njëri interesuar, aplikimet vijojnë në një Albania. Mund të aplikosh duke kërkuar aplikim për kursin e formimit profesional me mbështetje financiare. Bëu edhe ti pjesë e revolucionit teknologjik. Apliko tani në Programin e Kodimit. Programi Kodimit është nisma më e re e qeverisë shqiptare, që ofron mbështetje financiare për çdo kënd që dëshiron të zhvilloj apo zgjeroj aftësit në fushën e teknologjisë e informacionit. Me këtë program, ju mund të bëheni pjesë e kursave profesionale intensive në fushën e teknologjisë e informacionit me kod të pjesshme apo të plotë për periudha nga 3 deri në 12 muaj, ku pas përfundimit të kursit mund të integroheni lehtësisht në tregun e punës së teknologjisë. Profili i teknologjisë së informacionit ofron paga të denjë, si dhe mundësinë për të punuar në tregun ndërkombëtare nga Shqipëria. Për të gjithë ju që ende jeni në dyshje për karrierën tuaj, kjo është një mundësi e shkëlqyer për të zhvilluar aftësitë e nevojshme për të ardhmen tuaj dhe të vendit.